Dhe duke qenë kështu, ndodhi pastaj? Ndodhi që detyrova që të futemi në një procedurë tjetër me vezë të huazuara. Edhe me këtë nuk ndodhi, që do thotë që vezë të dikujt të një vajze tjetër, të një vajze 20-25 vjeçare, të cilat i nënshtrojnë analizave të gjitha, domethënë. Duke qenë se ato kanë vezët shumë herë në numër shumë më të madh dhe më cilësore se sa vezët e mia që ishin në një moshë 40-42 vjeçare. Ishte e vështirë kjo, domethënë se ta marrim pak me faza, prandaj donim që ta kuptoni. Për 30 vjeçare, 34 vjeçare provave in vitro. Nuk ishte një shok i madh emocional për ty, goxha e vështirë. Vazhdove ende deri në 40. Luftova përsëri me njëtin gjë. Si e ka përcjellë këtë nga faza in vitro? Të flasësh me dikë tjetër, pra t'ja marrësh vezën diku tjetër për një fëmijë. Jo, nuk fola unë drejt për drejt. Pa tjetër, po e kam fjallën edhe si koncept. Si koncept i kisha vështirë dhe unë që da pranoja këtë. Para ma du të pranoja që mosha ime, si pas doktorit nuk ishte, pra unë e doja me shdo kurs, letisht edhe vezë tjetërit, që në fundit, a i do rritë e brënda me, e më thështë doktorit, a i do të rritë e me gjakun tim, se e kisha mërak pak të gjaj, edhe pse genetikisht a e zot ishte imi. Por, do ishte imi në shpirt, në zemër, e patet vështirë, kërë e ndojë rritë? E patet, por e doja me shdo kështë. Ti është ideja që ti doje pa tjetër një fëmijë, me thënë, ti doje që të bëjesh e nënë, cila doj qoftë mënyra. Ajo ishte zirja e vetme se pas mjekve, pas 3-4 herë që provove in vitro? Dhe pas vezeve të huazuara, nuk ishte një zgjidhje tjetër? Jo, fare, jo. Çfarë thoshin njerëzit e tu afër, ose të tjerë të afër? Më ushtrojnë pak të presionë, si që ndonë në shëqerin tonë. Në shëqerin tonë, se? Me gjitha të duke ditur paka shumë, se këto përpjekit e mija filluan të pasat të tërhiqeshin, nuk më nga të smonin ma, se dindin që unë do lëndohesha, nga që nuk ja dola do në banë, edhe gjithmonë stepeshin, të vitet e fundit, po flasë gjithmonë. Vitet e fundit, po në fillime? Qiftiri? Pa. Një moshë? Përsëri, egziston të atrusnia, por që e moderuar deri diku. Deri diku e moderuar. Pa. Kur filloj?